Urojmë Misionin Katolik Shqiptar në Luzern për gjithë veprimtarinë dhe sukseset e njëpasnjëshme në shërbim të atdheut dhe besimit shqip. I dashur Don Anton Uka, ju që përmbushni shërbesën tuaj me përkushtim, ndërmjetësues mes hyjnores dhe besimtarëve. Kur i drejtohemi Zotit në gjuhën e lindjes, përkëdheljet janë të ngrohta. Do të citoj një mikun tim, që e kam për shpirti, Prend Buzhala. Thotë, populli që harron burimin e vet, ngjan me lumin që harron detin. Më lejoni t'ja them dy vargje që janë për lirinë e Dardanisë e sollën nanat se i mbajtën fëmijët dhe me lotin e tyre u shunë etjen. Mua kur ma hoqën ditarin prej dore ma ndarën edhe ngjyrën edhe penën. E përdora gjakun tim vetë ngjyrës, e përdora trupin tem në emër të letrës, të shkruhet liria e Dardanisë. Faleminderit.